Çfarë bëjmë? Ja po qevi që erdhe. Erdha, isha dje portokalli. Edhe më duket si kalon tani, e ka Kalon po bukur. Shumë mirë tash. Po ku pra për mora në telefon, po s'mu përgjigjet tash se marrë të telefonin. Bindaja. Mëngjesi të gjithëve. Tani po ikim drejt një beteje ligjore. Shumë do me thënë se, a jeni lot? Jo. Si jeni lot fare. Qa mendim e keni për Big Brotherin? Na pëlqeu më shumë portokallia këtë javë. Po, e bon atje regjistrimin. Ja të shohim si kemi dalë. Po iki. Shikohemi së shpejti. Çfarë bëjmë? Ja po qevi që erdhe. Erdha, isha dje portokalli. Edhe më duket si kalon tani, e ka Kalon po bukur. Shumë mirë tash. Po ku pra për mora në telefon, po s'mu përgjigjet tash se marrë të telefonin. Bindaja. Mëngjesi të gjithëve. Tani po ikim drejt një beteje ligjore. Shumë do me thënë se, a jeni lot? Jo. Si jeni lot fare. Qa mendim e keni për Big Brotherin? Na pëlqeu më shumë portokallia këtë javë. Po, e bon atje regjistrimin. Ja të shohim si kemi dalë. Po iki. Shikohemi së shpejti.